Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Personazhe në Fokus. Ditët ikin shpejt dhe ne rikthehemi përsëri te emisioni Personazhe në Fokus. Kjo e shtunë na sjell një poet, një poet që edhe kalvari i tij duke filluar nga gazetaria dhe deri te shkrimet e tij me poezi. Morëm shkak për të sjellë këtë personazh në këtë të shtunë, për ju, për ju shikues që jeni lexues të rregullt të librave për poetët shqiptarë. Disa ditë më parë, pikërisht këtu në bibliotekën e qytetit të Lushnjës, u zhvillua një konkurs midis 35 poetëve, nga 10 prej tyre ishin poetë të rinj. Titulli i këtij konkursi ishte Ngjyrat mbi vargje, të organizuar nga Lidhja e Shkrimtarëve të qytetit të Lushnjës. Me mua sot për të folur për poezinë dhe për jetën e tij është poeti dhe ish gazetari i gazetës Shkëndija, zoti Ali Haka. Zoti Ali, faleminderit që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit Personazhe në Fokus për shikuesit e këtij emisioni, pasi shpesh kohët e fundit ju keni qenë një nga personazhet televiziv në emisione të ndryshme, por edhe në një konkurs të poezisë që u zhvillua disa ditë më parë pikërisht këtu në bibliotekën e qytetit. Dhe ne zgjodhëm këtë vend aty ku libri flet, aty ku vargjet shkruhen. Dhe ju jeni një nga njerëzit që shkruani poezi. Kush është Ali Haka dhe cili është profili juaj në jetën e përditshme? Po, unë radhë parë ju falenderoj ju si televizion për vlerësimin dhe afrimin për të unë të jap një intervistë në këtë televizion. Unë jam i lindur në Karbunarë të Vogël, 1 shkurt 1950. Dhe Krahas punës që kam bërë për të ushqyer familjen time në ndërtim më tepër, se unë jam ndërtues, kam u lidha me gazetën Shkëndija të asaj kohe. Dhe për këte unë kam shkruar gjithmonë. Jo vetëm shkrime, domethënë, poezi e gjëra kështu, po më tepër kam qenë kritik. Dhe për këte unë jo vetëm se nuk më janë zëmruar ata personat që unë kam kritikuar në gazetë, po më kanë falenderuar dhe ka arritur puna deri sa janë zgjidhur problemet që unë kam ngritur në gazetë në shtyp. Para se ne të kalojmë te pyetjet e njëpasnjëshme, do ndjekim opinionin e disa qytetarëve dhe drejtuesve të institucionit që janë në qytetin e Lushnjës në lidhje me emrin tuaj dhe me poezitë e juaja. Më vjen mirë që po flas për shokun tim të fëmijërisë. E kam pas shok klase, Aliun. 3 vite kemi qenë bashkë në të njëjtën klasë, ndoshta s'ishim në të njëjtën bankë, por ishim të tillë dhe Aliu ka qenë interesant që në ato vite fëminore, të cilat kemi kaluar me njëri tjetrin, përmes një shoqërie të këndshme, të bukur, njerëz të sjellshëm dhe në atë varfërinë tonë kuptohet se ishin vitet të hershme, kur edhe vetë vendi ynë ishte i pazhvilluar ashtu siç duhet, por edhe familjet tona ishin të tilla që nuk na i plotësonin dot atë që po plotësojmë ne fëmijë, u plotësuam fëmijëve tanë dhe atë që po jetojnë edhe të tjerët. Aliu ka filluar krijimtarinë e tij duke qenë korrespondent vullnetar i gazetës Shkëndija të qytetit të Lushnjës, ku unë kam punuar disa vite dhe ishte nga ata krijues lajmesh, informacionesh që na jepte në atë, kishin brenda artin e tyre dhe ndjej kënaqësi që tani ai u shfaq i plotë me veprat e tij, Pezakët lushnjarë, Faleminderit Pezë, apo dhe libri i fundit që sapo doli në qarkullim, Zëri im, tregojnë ato vlerat e Aliut. Si njeri që jeton me artin, si njeri që jeton me kohën dhe do që këtë kohë ta paraqesë jo vetëm ashtu siç është, por ta paraqesë përmes një arti të mirë. Ndiej kënaqësi kur takohem me Aliun, kur bisedoj me Aliun, sepse bisedon me njeri me kulturë, një njeri me një, si të thuash, një edukatë njohëse të vlerave njerëzore, të vlerave të artit dhe përkujdesjes në të shkruarit, siç e shohim në veprat e këtij autori. Ali Haka, para se të jetë poet, është një njeri jashtëzakonisht i mirë. E kam pak kohë që e kam njohur, por më ka lënë përshtypje të një njeriu të jashtëzakonshëm, i thjeshtë. Njeri që nuk di kurrë të thotë një fjalë të keqe për tjetrin. Dhe sipas një shprehje, para se të jesh artist, duhet të jesh njeri, Ali Haka e personalizon këtë thënie në mënyrën më korrekte. Një poet që me atë gjuhën e thjeshtë, me ato vargje të ndjera, Ai futet thellë në botën e brendshme të njeriut të thjeshtë, të njeriut të sotëm, që nuk ka as privilegje, por ka dinjitetin. Për mua Ali Haka është dhe mbetet një poet si mund ta krahasoj me bardët ilirë të kohëve të lashta, ashtu i thjeshtë. Dhe ashtu do ngelet gjithmonë Ali Haka. Pasi ne ndoqëm opinionin e njerëzve të afërt dhe ata që kanë lexuar e, librat tuaj. Unë do ta nisja me një pyetje. Si e fillut karrierën e të shkruarit poezi Ali Haka mbas viteve 90, pasi ju mbyllët karrierën si gazetar të gazetës Shkëndija dhe dihet procesi i viteve 90, shumë njerëz u larguan nga gazetaria, shumë njerëz u larguan nga televizioni, se atëherë një televizion ishte, dhe filluan të hapshin rrënjët e tyre në popull dhe duke marrë po, shkrime, mendime, indinjata të ndryshme për t'i dhënë librit atë çka njerëzit kërkojnë në kohën sot moderne. Ali Haka, a është pjesa e modernizimit të librit dhe të poezisë, ku poezia mbledh gjithçka? Si e shikoni këtë? Mua në gjatë jetës time m'u bë pjesë e jetës gazetaria. Dhe siç e thashë, krahas punëve të mia që unë kam ushqyer familjen, nuk rrija dot pa shkruar te faqja e gazetës. U bë pjesë e jetës, nuk mundja dot. Dhe bashkë me, me një shokun tim, ne kemi bërë dhe dy libra të tjerë. Pezakët Lushnjarë dhe Faleminderit Pezë. Dhe ky është libri i tretë që unë kam bërë vetëm, zëri im. Në këtë libër unë jo të gjitha. Me cilin e keni bërë librat e parë? Kush ka qenë bashkautori juaj në këtë libër? E, me librin, me dy librat e parë ka qenë Sokrat Ndriçka, i ndjeri Sokrat Ndriçka. Ishte miku im, kemi bashkëpunuar bashkë dhe i nxorëm librat. Pezakët Lushnjarë dhe Faleminderit Pezë. Kujt i kushtoheshin këto libra? Këto libra u kushtohej anëtarëve të Shoqatës Patriotike Kulturore Myslym Peza, Bashkia Lushnjë. Pasi ju jeni dhe kryetar i Shoqatës Myslym Peza për Bashkinë po, Lushnjë. Për Bashkinë Lushnjë. Dhe njëkohësisht dhe jam dhe në bordin e gazetës Peza. Jam dhe në bordin e gazetës Peza. Në, ju jeni shkrues gazetar atje apo thjesht dërgoni edhe të dhëna për të shkruar gazeta për në lidhje me jo, luftën, me anëtarët, me pasardhësit veteranët si? Ne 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 i shkruajmë vetë, shkrimet i bëjmë vetë. Domethënë për çdo lloj problemi neve ja dërgojmë ja dërgojmë gazetës Peza. Dhe kjo gazetë për neve më është një tribunë e punës tonë. Na ka ndihmuar mjaft, na ka ndihmuar mjaft. Edhe kjo neve na ka detyruar që neve të mos heshtim. Për çdo lloj problemi, për çdo lloj gjëje që kemi patur, neve në i kemi dërguar te gazeta. Me librat që ju keni nxjerrur, ë. A kanë libra, janë libra historik? Si janë libra që ju keni nxjerrë me zotin Sokrat, të ndjerin Sokrat Ndreçka? Po, librat historik, më tepër. Ku i keni vërtetuar gjithë këto? Ne këto i kemi vërtetuar dhe nga gojëdhanat që njerëzit janë afruar tek shoqata jonë, dhe nga gojëdhanat e tyre, nga, nga dëshmitë e tyre, dhe nga faktet që janë në fakt të vërteta. Se çdo çdo ngjarje ka historinë e vet. Dhe ne me mbi këtë bazë kemi kemi gjetur atë frymëzimin tonë si gazetar. Meqenëse ju keni shkruar këto librat historik, pastaj do kalojmë te libri i fundit i juaj. Ë faktet e luftës janë zhbërë sot pas 30 vitesh Pasi ju vërtet keni shkruar, po me sa lexoni shumë dhe keni nxjerrë dhe libra vetë ju me të ndjerin Ndreçka, a vërtet ka janë faktet historike të shkruar në histori ashtu si ju keni hedhur në libër? Po, këto janë të vërteta, por unë kam një vërejtje sepse më shumë duhet punë nga brezat që vijnë. Se ka njerëz që i quajnë si, si domethënë, si pralla, si histori, domethënë, koti, dikush thotë s'ka qenë lufta, domethënë, kundër armiqve. Është mohuar lufta. E, mohon nga, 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 nga disa njerëz që nuk janë të bindur, domethënë, nuk futen në thellësi të, të historisë dhe të, të problemeve. A është futur politika në në histori, në lidhje për të zhbërë historinë e luftës, si shikon këtë ti? Unë me atë mendjen time them se... Duhet ma thuash ashtu se ti ke qenë kritik dikur, do të jesh po, kritik dhe sot besoj. Kam qenë kritik dhe jam kritik. Ka probleme që po cungohen. Ka probleme që po cungohen. Ku po cungohen? Tek eventet që neve shkojmë dhe i, domethënë, i, i rikujtojmë këto ngjarje. Nuk ka aq interesim, nuk ka aq seriozitet, kur vjen puna dhe për i copë shall, po humet dhe shalli, që është simbol i gjakut të, të dëshmorëve. Por për këtë ju keni vërejtje besoj. Po, se politika hyn apo keni vërejtje se po po zhbëhet historia? Si e e, e, e gjykoni këtë? Jo se hyn politika, po nuk po ka seriozitet, domethënë, edhe nga vetë shtresat e njerëzve. Jo iku ako, jo iku po kjo ko, domethënë edhe nuk po merr atë vlerën që i takon, se kur bëhen gjërat jo me seriozitet dhe jo në vendin e duhur dhe jo në kohën e duhur, kjo për mua është një vrasje e dytë. Pasi ne mbyllëm dy librat e parë me shprehjet e tuaja entuziaste për luftën antifashiste nacionale çlirimtare dhe për gjakun e dëshmorëve të rënë për liri, pasi ju jeni edhe kryetari i një shoqate Peza. Ë së fundmi në Lushnje u bë dhe një aktivitet që mori një emër nga Lidhja Shkrimtarëve dhe Artistëve të qytetit të Lushnjes me drejtuesen zotë zonjën Emine Boriçi, ngjyrat në vargje, ku ishin pjesë 35 poetë. Si e patë atë aktivitet, pasi një kohe të, të gjatë ndërprerje dhe është rikthyer në qytet? A është diçka për poetët ky takimi, si e shikoni? Ky aktivitet ka qenë më shumë se sa puna jonë që kemi shkruar këtë poezi. Është një një shembull aq i mirë sa vlen për t'u përgjithësuar jo në shkallë rrethi, por dhe më gjerë. Ju të përveç shtrirjes të poetëve të shumë ngjyrave, sepse normale prandaj ka marrë dhe emri vetë takimi ngjyrat në vargje, pasi këtu ishin poetët e afirmuar, po edhe poetët e rinj që kishin ardhur po. në këtë konkurs të vargjeve. Pasi këtu u recituan shumë vargje. Aliu vetë, ku e shikonte veten mes dy këtyre vargjeve këtu në këtë aktivitet? Unë në vjershën time bëra, kam bërë poezinë Dëshmorët e Atdheut. Dëshmorët e Atdheut. Pse pikërisht ke ardhur një vjershë historie apo të ruajtur mirë atë pjesën e brezit luftës? Por këtu kam ardhur sepse nuk duhet të mohoj kontributet e njerëzve tanë që kanë bërë gjatë luftës. Prandaj kjo më ka shtytur mua që të mos e harrojmë këtë kontribut, të mos e harrojmë këtë këtë si thush luftë që ka bërë populli shqiptar, edhe këta dëshmorët që kanë ranur, domethënë e kanë shkruar me gjakun e tyre. historinë e luftës. Shpesh herë në librin tuaj, ju gjithmonë jeni faktuar historisë dhe shkrimet tuaj pak a shumë kanë ardhur te pjesa e historisë, por dhe te traditat shqiptare. Dhe kjo ishte dhe prezenca juaj në këtë konkurs që u zhvillua ditë më parë këtu në bibliotekën e qytetit të Lushnjës. Dhe vetë Aliu, pasi pa gjithë këta pjesëmarrës poetësh, Çfarë ishte mendimi juaj në bisedim me ta? A ishte një një e, varg që duhesh patjetër të hidhej në në një aktivitet të tillë për të nxjerrur ato vlerat e çdo poeti këtu në qytetin e Lushnjës? Me shumë vlerë. Me shumë vlerë ka qenë ky takim që unë s'do ta harroj kurrë. Domethënë na ka dhënë një frymëzim të mëtejshëm që neve të mos reshtemi për të shkruar. Të gjitha poezitë që këtu interpretuan, a ishin në një vlerë të duhur për të dhënë dhe çmimet, nëse ato çmimet ishin të të, të plota për t'ia dhënë dhe pleadës poetëve të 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 do ta thosha në thonjza të vjetër dhe pleadës poetëve të rinj? Si e pet, patë e shikuat ju këtë? Për mua ishte me vlerë, thash, ky takim dhe ne mësuam shumë nga njëri tjetri këtu anë, kur dëgjuam poezitë e njërit apo tjetrit. Kjo ishte një një si thosh një pasuri për neve që shkëmbejmë mendime të ndryshme, shkëmbejmë ndjenja që kemi me njëri tjetrin dhe është shumë pasuri e madhe. A forcohet poezia kur ka takime të tilla? Forcohet jashtë mase. Forcohet dhe ngrihet niveli i saj. Si shikoni poetët në përgjithësi sot, sepse shpeshherë të gjithë bëjnë poezi, të gjithë bëjnë shkrime. Si shikon Ali Aka, pasi ju keni qenë jeni një gazetar i vjetër në profesion, keni shkruar shkruar dikur që ishte e ndaluar si një mollë e ndaluar, por ju keni çarë në ato kohë. Si e shikoni sot poezinë? A ke vërejtje në lidhje me poetët e rinj, me poetët e pleadës tënde që diku këta dalin nga vetja apo bëjnë diçka që nuk është normale për një vetë, me atë syrin tënd kritik si Ali? Po kam një vërejtje të vogël, domethënë që të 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 gjykohet më shumë ana profesionale. Ana profesionale, domethënë, ka të bëjë me edukatën profesionale. Shkrimtari po gazetari, përveç edukatës familjare, duhet të jetë edhe të ketë dhe edukatën, domethënë. Kjo edukatën qytetare po thonë. E, e edukatën të jetë i sjellshëm me, me edhe me qytetarin. Këtu e keni këtë bisedë. Pikërisht. Tani unë të pyet më shumë biseda ime ishte në lidhje me si kritik në poezi. Kë të kritikojnë në poezi nga nga shkrimtarët pa thënë emra, se ndoshta është pak Nuk them emra, po të mos ketë përsëritje. Mos ketë përsëritje, se me sa vura re unë aty më shumë kishte poezi për dashurinë. Dashuria kështu, dashuria ashtu, po jo të kopjojmë nga njëri tjetri, jo të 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 bëjmë domethënë. Po dashuria është shumë ngjyrshme zoti Ali. E të kuptoj unë, shumë ngjyrshme po. Kështu që s'mund të s'mund të dalim nga vetja ne pa pa, pa fjalën dashuri, se të gjithë një njerëzimi ka lind nga dashuria. E marr, të kuptoj, të kuptoj. Por unë vura re aty që fjala ka ëmbëlsirë. Unë them kështu që e thotë dhe populli që fjala ka pushtet. Po kur vendoset në vendin e vet, Të rikthehemi te libri juaj. Keni para ca kohësh ju keni promovuar një libër Ali Hasan Haka me zëri im. Po. Unë do të quaja meqenëse ju keni ngjitur zëri im. Po zëri ynë, ku është? Shiko, ky libër është edhe për lexuesit. Jo vetëm për për unë që kam vënë atë titull atje është vënë sepse shkrimet e mia kanë arritur deri atje, domethënë që mu më është dëgjuar zëri. Më është dëgjuar zëri për problemin që e kam ngritur. Nuk, nuk e kam marrur kështu si thosh, po unë i kam ngjitur shkallët një nga një dhe deri atje sa është është realizuar ai ai objekt. Domethënë më është dëgjuar zëri dhe nuk kam patur frikë për këtë punë. Më thoshin ca shokët e mi që nuk ke frikë që kritikon e bën kështu. Unë nuk e kam njohur frikën sepse unë i kam zgjidhur gjërat një nga një edhe bukur, bukur, bukur deri në fund. Mendoni që zëri juaj dëgjohet gjithmonë? Po unë këtë bindje kam. Këtë bindje nuk e them për t'u mburrur, nuk e them për t'u mburrur dhe unë nuk shkruaj dhe për t'u dukur, por unë e kam atë. Atë idenë time të brendshme që për një problem që unë unë shikoj, duhet ta çoj deri në fund, derisa ai problem të realizohet. Kjo është nga ideja e lindur apo e përfituar ish gazetarisë apo thjesht Aliu e ka të trashëguar këtë pjesën e, e të thënit unë jam i forti dhe unë them këtë të vërtetë dhe kjo e vërtetë del nesër? Si jo, unë nuk e kam bërë këtë për t'u dukur, nuk e kam bërë këtë se jam i forti, por unë këtë e kam bërë, domethënë, sepse më vinte keq për një problem që shikoja, për një fakt që shikoja, dhe nuk mund të rrija unë seyirxhi. Por jam i, kam qenë i detyruar që ta ndjek problemin deri në pikën e fundit. Kam shkrime aty plot që kritika Ish, i për një lavagran, domethënë që kisha ardhur në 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 ekonominë e kooperativës së Saravës, nuk vihej në punë për të larë grurin e bukës që hante populli. Për një gjë të vogël. U desh shkrimi im gazetë që unë të, të vihet në punë ai lavagrani. Apo për një kovaçane, që u hoq kovaçi nga puna pse nuk u vu gruaja, nuk nxirrte gruan punë. U prish kovaçania. Ra pjesëmarrja e forcave në punë. Derisa u, de, u detyrua që bëra shkrimin te gazeta, u bë kovaçania. Si ke marrëdhënie me politikën, Aliu? Sepse shikoj në librin tënd, këtu ka dhe figura që ka qenë në institucionet e Bashkisë Lushnjës. Unë marrëdhëniet dhe bashkëpunimi jonë me, me pushtetin vendor ka qenë i mirë fare. A është kritik Aliu me këta drejtues sot dhe dje? Po jam kritik, jam kritik. Edhe këtu jam kritik, se ka dhe tipa njerëzës që i shmangen këtyre gjërave. U shmangen, nuk po kujtoj emra, po shikojmë edhe vetë neve nga ajo që u shmangen. Janë të rrallë ata njerëz, ata intelektualë që na mbështesin edhe na, na vlerësojnë. Ë, përveç se fjala zëri im, ngjyrat në vargje. Si e shikon Aliu? Te kush ngjyra futet Aliu? Cilat janë ngjyrat e Aliut që përshtaten në vargjet e të shkruarit? Pak domethënëse, por me një përgjigje korrekte. Korrektësia është ajo ngjyra e, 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 e shkrimeve të mia. Është korrektësia. Kam qenë, jam dhe do të jem korrekt për çdo problem që ngre, kam ngritur dhe do ngre. A i shkruan Aliu dashurisë? Pak. Nuk e kam për zemër shumë atë. Atë dhunti unë e kam vetëm tek kontributet dhe tek këto vlerat patriotike kulturore të popullit. A dashuron Aliu? Po, patjetër. Natyrën, mirëqenien, njerëzit? Patjetër, patjetër. Kjo, kjo më, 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 më shton jetën. E dua atë të, të, të mirën, e, e kuptoj të mirën dhe e vlerësoj. Si vijnë mendimet Aliut për të shkruar diçka? Ku e gjen atë forcën e brendshme? Botën e brendshme unë e gjej tek një fakt, jo imagjinatë. Që hajde se do thur lavdi për njërin apo për tjetrin. Unë te fakti që, që shikoj, unë aty domethënë e kam atë atë botën e brendshme time, që nga do hy, nga do futem për ta realizuar apo për ta rregulluar këtë. Çfarë thotë shoqëria jote, ajo me koha që ju dilni nga shtëpia, vinit në kafe për të takuar miqët, lexoni shtypin apo merrni ato mendimet e njëri tjetrit. A i hedh Aliu në letër këto dhe nesër mund të dalë Aliu me një me një libër tjetër? I hedh. I hedh në letër. A ka kritikë nga shoqëria Aliu? E pranon kritikën? Po, e pranoj kritikën. E pranoj kritikën, po jo aq shumë, nuk nuk e kam çuar atë personin tim deri atje sa të bëhem objekt i shoqërisë për të keq. Biles më kanë respektuar, më kanë afruar, edhe unë përgjigjen që jau jap shokëve të mi, Nuk acarohem. Por edhe në heshtje ai mund ta marrë përgjigjen nga una. Miku im apo shoku im. Acarohet ndonjëherë Aliu kështu kur ka mundohem që të mos e jap veten. Mundohem që të mos e jap veten, mos të bëhem pjesa e e. e një problemi të që ka tjetri. Në librin Zëri im, me sa shikoj dhe e kam lexuar dhe këtë libër, kam pas fatin e madh që më ka dhuruar para disa javësh dhe unë e kam lexuar gjithë. Këtu në këtë libër ju keni vendosur edhe disa personalitetet që sot janë dhe drejtues në qytetin e Lushnjës, duke filluar nga kryetarja e bashkisë Eriselda Sefa, Tura Hajdari, po. Niko Ferra, mos gaboj, mm -hmm. që është një nga njerëzit që drejton Muharrem Sharka dhe drejtori i arsimit pranë bashkisë Lushnje. Ë, edhe shumë figura të tjera që ndoshta tani s'i përmend dot. Ë, çfarë marrëdhënie ka Aliu me këto figura që ju i keni edhe në libër? Këta figura janë persona intelektualët e qytetit Lushnjës. Në këtë këndvështrim i kemi parë në vend. Jo pse është kryetare bashkie, po është drejtor, po është kështu, po është anë, por kanë vlera intelektuale. Dhe neve kjo na, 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 na vlen shumë. Na vlen shumë tek pjesa e shoqatës tonë. Se, e, vetëm kjo është pjesa që ju kjo komunikoni, thjesht ngrini intelektualitetin e tyre, apo thjesht këta kanë kontribuar në qytetin e Lushnjës dhe japin dhe kontribuojnë po, akoma. Po, po, kanë vlera intelektuale dhe kontribuojnë, kanë kontribuar dhe kontribuojnë. Ë dhe një pyetje tjetër do do të ishte pak ndoshta për ty do të ishte pak e vështirë për të kthyer një përgjigje, po si ke marrëdhënien me poetët e tjerë, nëse unë do të përmend emra, mund të më thosh diçka Aliu apo me shkrimtarët e mëdhenj duke filluar nga Bardh Rustemi, nga të lutem, po. nga Ylli Myftiu, duke filluar nga Xhemal Nezha, duke filluar nga e, zonja Tabaku, duke filluar nga, e kupton, janë një sërë, zoti Hasko, që po, po. ishte Imet Hasko, mos gaboj, mm -hmm. po Lushnja ka një fa, Irida Mëhilli, janë disa, janë disa poetë që Lushnja ka sot në pleadën e të shkruajt poezi. Si është marrëdhënia juaj me ta? Marrëdhënia ime me ata është shumë e mirë. Unë i admiroj ata si gazetar, edhe i respektoj. Janë njerëz me me botë të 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 brendshme që shpërthejnë jo për gjëra domethënë koti, por ngrenë probleme me gjithmend që ja vlen ka domethënë me, me në, në, në shoqëri, në, në kolektiva. Në poezi, si u duke, në letra, në shkrime, si u po, duke? Shumë, shumë të mirë. Kanë një profesionalizëm të, të mirë fare. A do ketë më shkrime të tjera, Aliu? Po. A ke do shkrime të tënde tani të vendosura në familjen tënde? Kam, kam. A ja ke gjetë emrin e kopertinës se çfarë mund t'ia vendosësh nesër? Akoma, akoma nuk e kam menduar, por po po shkruaj gjithmonë edhe po i stivos tërë dorëshkrimet e mia. Si ka marrëdhënien Aliu me kulturën, sportin, artin? I, i kam shumë të mira. I kam shumë të mira. I kam për zemër, jo kështu, apo i kam për zemër edhe janë pjesa ime. A do ketë ndonjë ditë ndonjë dorëshkrim në lidhje me sportin në Lushnjë ndër vite, mbasi ju jeni një njeri që e keni ndjekur në atë kohë sportin me shkrimet tuaja në gazeta, apo? Patjetër. Do ketë Aliu? Do ketë. Do ketë. Sepse jemi para publikut, para audiencës dhe këto dorëshkrime do të mbeten. Unë e kam për natyrë që nuk e njoh dhe rrenën nuk e njoh. Nuk e kam për zemër që të gënjej apo të të mburrem apo të bëj gjëra kështu. Unë po vazhdoj punën time, dal nga dal, edhe Si shikon poezitë e të rinjve sot të hedhura në letër? Më shumë merren nga pjesa e internetit apo thjesht këta të rinj shkruajnë? Edhe ajo qëndron që se të jenë nga pjesa e internetit. Dhe kjo Nuk janë të rinjët me këmbë në tokë për të shkruajt poezi sot? Nuk po e mohoj atë punë, por duhet një kontroll dhe një masivitet. Ai takim që bë këtu vlen shumë edhe për ata të rinjtë. Dhe për ata të rinjtë, vlen shumë. Meqenëse jemi drejt fundit dhe cili do të ishte mesazhi juaj, jo vetëm për poetët, jo vetëm për poezinë, por për të rinjët të afrohen sa më shumë librit. Do të kishit një mesazh të fortë sot? Por unë kam një mesazh që të rinjtë të mos merren vetëm me librat e shkollave, por të merren dhe me librat jashtëshkollore. Të lexojnë libra artistike, të lexojnë libra, domethënë, nga poetë të mëdhenj. Kjo do të ishte, kjo do të ishte zgjidhja më e mirë për t'i dhënë përgjigje këtyre të rinjve që çdo gjë të merren vetëm me librin? Po pra, të, të lexojnë sa më shumë libra. Miqtë e mi, edhe për këtë shtunë emisionit tonë i erdhi fundi. Falenderojmë zotin Ali Haka për këtë emision që na dha për të njohur letërsinë dhe poezinë lushnjare dhe mirutakofshim të shtunën e ardhshme. Edhe unë.